Nga një vajzë e panjohur, afrona Dika u kthye në personazh mediatek, gjë që fillimisht për të ishte e çuditshme dhe e vështirë. I u deshte përballonte vëmendjen e madhe të publikut, dhe mediave dhe ta pranonte këtë gjë si diçka normale, që do ishte pjesë e jetës së saj. Për info nga showbizi, bëni subscribe kanalin Shqipfy. Si çdo VIP tjetër, edhe Afrona është dashur të mësoj me lajme të pavërteta. Sot është martuar me këngëtarin nga Kosova, Blera, dashuri që lindi si në përfelma, e gjitha rastësisht në aeroportin e Zyrit, aty ku lindi dashuria e tyre disa vite më parë. Ëndra u realizua, ato u bën burrë dhe grua. Një vajzë simpatike si Afrona Dika nuk ishte si të mos e bënte për vete Blerën, ndërsa këngëtare ishte një person i njohur nga ekrani, por që në takim të parë shikimi ti i depërtoj thellë në zemër. Kështu filloj lidhja e Blerës me Afronën, që sot e shumë e njohur për të gjithë ne, dhe është bërë pjesë e pandashme e media vrozë. Së fundmi ajo ka sjell fotografi nga arkiva. Ky imazh është nga viti 2010, ku Afrona duhet të ketë qenë rreth 18 apo 19 vjeç. Vazhdoi të rritej pa e humbur bukurinë e saj natyrale, foto nga viti 2012. Nga viti 2013 ajo vendosi të shpërndajë një imazh të saj ku shihet e veshur me një fustan ngjyrë vjollcë. Ndërsa edhe sot, 27 vjeçare, ajo ka ruajtur pamjen e saj të bukur, pa ndërhyrje, duke shfaqur gjithmonë bukurinë e saj.